Lejonit që në emër të Kryesisë së Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës ju përshëndes të gjithëve. Me selamu alejkum. Përshëndes edhe prezencën e mysafirit tonë të nderuar, Raisit nga Mali i Zi, zotëriut Rifat Fejziqit me bashkëpunëtorët e tij, që ka ardhur që 2-3 ditë këtu në Kosovë, ka bërë zjarë disa vende në Kosovë, për shka na jemi mirë njohës. Të ndëruar vëllezër, edhe sonte jemi të buar si kur edhe herave tjera në këtë muaj të shejt të bekuar të Ramazanit për rreth sofrës iftarit, për rreth sofrës e Zotit Gjellëshanuhu, nga se jemi në këtë muaj të shejt bekuar të Ramazanit, në këtë muaj ku Allahu Gjellëshanuhu e zbriti Kur'anin, e begatoj njerëzimin barë, pa dalim vendi rasin gjyra kohë, dhe e bërë një kryë mrekullit të qëndrushme, cila do të qëndroj deri në kiamet, deri në shkatërimin e kësaj gjësie, me të vetmin qëllim që njerëzit i largojnë nga errësira dhe t'i drejtoj në rrugën e drejtë e të vërtetë. Ndaj, muaj i shejt i bekuar i Ramazanit është muaj që e veçoj i madh i Zot. Edhe ne, muslimanët besimtarët, kemi shumë të drejtë nëse e veçojmë nga muaj të tjerë, nga se ky vetëm është i veçuar, ne e veçojmë me një aktivitet edhe më të madh, me një kontribut edhe më të madh se muajve të tjerë në raport me xhamatin, në raport me familjen, në raport me kumtimin e fjalës Allahu Gjellëshanuhu të të gjithë besimtarët tanë si në Kosovë, ashtu kudo edhe ata që gjenden edhe jashtë Kosovës. Unë dëshiroj që në emër të Bashkisë Islame të Kosovës, t'ju falenderoj të gjithë juve imamve, të cilët më të vërtet keni dhënë një kontribut, dhe jeni duke dhënë një kontribut të çmueshëm në Kosovë dhe jashtë saj. Jeni duke dhënë një kontribut që Islami të mbijetojë këto troje përkundër sulmëve të mëdhaja që i bëhen pra që i bëhen muslimanëve, përkundër një pjesë që në Kosovë nuk janë gjendje të shohin realitetin me sytë e tyre, të shohin se Islami është dita ditës duke u ngulitur edhe më në zemrët e besimtarve, në shpirtin e tyre, dhe se besimtarët edhe të tinë në qieli, ku në ka krijuar Allahu Gjeleshanhu, ju kanë këthyje besimit, po i këthehen besimit, po i këthehen besimit në Allahu Gjeleshanhu, dhe përbëhen me të vërtet edhe shembuj, edhe për të tjerët, se si mund të jetoj një besimtari besimit Islam, nga se besimtari është shembul që duhet ndjeku edhe të tjerët. Të jesh besimtari mirë në nënkuptojmë, të jemi njeri i mirë në vetën tonë, të kemi zemrën e pastër, të kemi shpirtin e pastër, të kemi mendjen e pastër, të jemi të mirë me familjen tonë, të jemi të mirë me akraban farefisin tonë, të jemi të mirë me shoqërinë tonë, të jemi të mirë me të gjithë njerëzit, pa dallim feje, race, ngjyre, të kontribuojmë për ardhmërinë e vendit, të kontribuojmë për çurjen para të proceseve të fushave të ndryshme në Kosovë, të sjellim siguri dhe vetëm siguri këtij vendi në mënyrë që t'ja dalim edhe qëllimin pse kemi ardhur këtë jetë. Thjesht i madhi Zot Gjeleshanuhu nuk na ka sjell këtë jetë që vetëm ta bëjmë një jetë shkeleshko, skoti, por neve e dim se Zoti Gjeleshanuhu nuk krijon asgjë, as në tokë, as në qej, kot shkeleshko pa qëllim caktuar. Ma khalaq nas-samaa'a wal-ardha wa ma baynahuma batila. Pra edhe ardhja njeriu të jetë nuk është e rastësishme. I madhi Zot e sollin këtë jetë për të dhënë kuptim jetës. E sollin këtë jetë për të ditë pse jeton. E sollin këtë jetë për të madhëruar dhe për të besuar drejt, për të madhëruar vetëm Allahun Xhelashanu dhe për të larguar nga të gjitha besimet e kota. Andaj të nderuar efendiler, ju me punën tuaj që po e bëni në përxhamin tuaj, ku xhamatit juaj po i drejtoheni për ditë me këshilla që mbrojnë nga kjo krye mrekulli hyjnore, nga ky Kur'an famlar, nga kjo fjalë e Allahut Xhelashanuhu dhe fjalët e Muhammed Mustafas, rezultati veç është evident,
Ai që dëshiron ta shohë sheh, ai që dëshiron ta prek e prek. Dhe për këtë pa pik dyshim i madh i Zot Xhaleshanu do të na shpërblej edhe në botën tjetër. Le të jetë ky Ramazan, le të jenë këto ditë të këtij muaji shenjë të bekuar të Ramazanit. Pra motiv shtesë i joni për të punuar edhe më shumë, për të dhënë edhe më shumë nga vetja jon, për të sakrifikuar për këtë fe, për të sakrifikuar për këtë dhe, për të sakrifikuar pra për çdo që që lyp ardhmëria e sigurt të vendit ton. Ti je besimtar i mirë të njëjtën kohë do të thotë ti je edhe dhjetar i mirë, ti je qytetar i mirë, ti je njëri i ndershëm, njëri bujar, njëri i cili ndihmon të tjerët, njëri që e mundon çdo punë ligë dhe mbrapsht e cila gjendet në shoqëri. Ju porosis edhe sante në këtë iftar, në për xhamit e juaja kudo që jeni imam, ti kushtoni një rëndësie të veçantë disa dukurive negative cilat i kemi tashmë shfaqur në shoqërinë tonë, që nuk kanë qenë më të madhe më herët, sikurse që është vetvrasja. Kjo është një dëmkë keqe dhe po e shohim që numri i madh shtuar dhe shumë nga vëllezërit e motrat tan po bëjnë vetvrasje. Dhe duhet t'ia bëjmë na pyetjen vetes sa thua ne kemi dhënë çdo gjë nga vetja jon, që ti parandalojmë këto vetvrasje. Pastaj vllavrasjen, pastaj përdorimin e drogës, substanca narkotike, shumë e shumë gjëra tjera, pra dukuri negative të cilat janë në shoqërinë tonë. Mirë, po thjesht duhet ta kuptojmë që të gjithë njerëzit përgjithmonë se neve nuk guxojmë ta nënçmojmë vlerën të cilën na ka dhënë Allahu. Neve nuk guxojmë ta nënçmojmë veten tonë. Ne sot jemi ata që duhet jemi, ne jemi ata të cilët mund të bëjmë edhe më shumë për procese edhe më të mëdha në vendin tonë. Fjala jonë duhet të jetë ndikuese në shoqëri. Fjala jonë duhet të zëvë vend në shoqëri. Fjala e bashkisë islame duhet të jetë vul edhe për ardhmërinë e proceseve të ndryshme të cilat kanë të bëjnë me besimtarët të cilët jetojnë në këtë nën qiell. Asnjë herë, në asnjë moment, ne nuk do të jemi ata cilët do të lëvizim nga kjo e drejtë që na ka urdhëruar i madhi Zot Xhaleshanu dhe nga porositë e Kur'anit famlar dhe porositë e Muhamedit alayhis salam. Ky Kur'an është udhërrëfyes për neve, nuk ka dyshim në të. Dhalikal kitabu la rayba fi hudan lil muttaqin. Pa pikë dyshimi pra, e kemi libër të Allahut dhe këtë duhet ta jetësojmë nëpër familjet tona. Ta jetësojmë në veten tonë, ta jetësojmë tek xhamati jonë, ta jetësojmë të gjithë ata të cilët e nin veten se i përkasin këtij besimi islam, pa dallim gjuhë, pa dallim pra se çfarë gjuhë flasin dhe ku ata jetojnë edhe veprojnë. Ju keni edhe disa detyra si imam, përkundër asaj që keni detyra ndaj xhamatit, keni detyra edhe ndaj bashkisë islame të Kosovës. Të nderuar efendiler, është një padrejt në raport me bashkinë islame nga vetë institucionet e vendit Kosovës që neve nuk në ndahet buxhet vjetor për të mbuluar pagat e juaja, për të mbuluar pra pagat mujore të të gjithë të nënpunësve të bashkinë islame që sot janë mbi 2000. E kam thënë dhe por i përsëris, është një padrejt që e bën qeveria e Kosovës, që e bën parlamenti i Kosovës të rast, sepse ata duhet që të marrin në vendim që të ndajnë buxhet për bashkësit fetare në Kosovë, në veçanti bashkësin islame që është bashkësia me e madhe në Kosovë. Ne jemi taksa paguësit, ne jemi tatim paguësit. Këtë buxhet që e ka Kosova e bëjmë ne, ne të cilët jemi taksa paguës. Andaj, nëse të gjithë kanë të drejtë të marrin nga ai buxhet, pse ne nuk kemi të drejtë? A thuajem ne kemi ardhur nga ndonjë planet tjetër? Jo, edhe na jetojmë, frymojmë, kemi dhënë më shumë se të tjerët në raport me ardhmërinë e vendit. Kemi dhënë gjak kur e ka lyp nevoja, kemi dhënë kontribut kur e ka lyp nevoja, edhe para 20 vjetë, mirë po edhe tash në vazhdimsi. Besoj që do t'i dëgjojnë edhe këto fjalë dhe udhëheqësit tanë dhe do të marrin edhe vendime të tilla që bashkitë fetare të këndahet edhe atyre buxheti për të mbuluar shpenzimet e tyre të cilat më të vërtet i duhen bashkisë islame. Ne gjatë këtij muaji, siç e dini ju të gjithë vendelerë të nderuar, kemi edhe tubimin e sadakatul fitrit, kemi edhe tubimin e zeqatit. Unë merrni si të doni, ju kanë folë edhe në përmledhe regionale që kanë qenë ta kolegët e mi, por një gjë për ju them, nëse diku i duket mirë dhe ja arrin që
të qoj ujin o në bordë vetin, o në kojshi, o për interesa të kojshis apo të hujve, apo për interesa parciale, klanore e grupore, të ta din aj se më të vërtet do dalin para Zotit. Dhe Allahu Gjeleshanu do të na drejtohet duke thënë, wa kulli amelu fesajrë Allahu amelukum vë rasullu vë lëmumin. Të gjithë do të shohim vetën tonë, po e shohim sot çfarë teknologjie kemi, kret rruzën toksor po shihim mes veti, kështu barabërsisht do të shohim edhe në punët tonë edhe në botën tjetër. Mirë, po jo vetëm ne, do të ishe, po mendoj, do të ishe Allahu, do të ishe Resulullah, do të ishe muslimanët, atër do të turpërohemi para vetës son, para muslimanëve, para pejgamberve të Allahu Gjeleshanu, para Muhammedit a.s., para Allahu Gjeleshanu, pse ne nuk kemi kontribuar bashkarisht, dhe për me qenë unik, dhe për me qenë edhe më të fort, edhe si bashkësi islame e Kosovës. Nëse dikush e konsideron sukses të vetin, nëse e ndon apo e ndalon ardhjën e këtyre mjetëve në fondin e bashkësisë islame, le ta di që ai ka pësuar debakel të plot, mirë po çka, nuk e kupton, nuk e në gjendje ta marrë vesh, por do ta marrë vesh. Unë ju porosis që të gjithë punojmë për këtë drejtim, të punojmë dhe të jemi unik, sepse islami kërkon unitet, dhe vetëm uniteti neve na ruan edhe na qënë fare. Kemi shumë armiq të cilët po na atakojnë për ditë, mirë po ne jemi të fort dhe nuk mërzitemi se çfarë ata mund të thonë dhe çfarë mund të veprojnë. Ne e dim kush jemi dhe e dim çfarë bëjmë. Ndaj të nderuar efendiler, po e shohim se vetëm gjatë këtij muaji Bashkia Islame e Kosovës përmes shoqatës saj Bereqeti është duke ndihmuar 15.000 familje skamnore në Kosovë. 15.000 familje. E dini që para pak ditësh po kemi dërguar një sasi ndihmash edhe në Shqipëri. Kemi dërguar edhe në Pukë diku në vlerë të 10.000 euro. Edhe atje në për disa qendra kënej afër kufinit me Kosovën organizojmë edhe iftare edhe dërgojmë ndihmat ndryshme edhe materiale për ata vëllezër tanë të cilët kanë nevojë kaq të madhe. E dini ju mirë se edhe mbi 100 ton mish të kurbanave kemi shpëndar për njerëzit në nevojë. Të gjitha këto janë kontributi joni i përbardhë, i juve, i të gjithë neve. Kjo po e mundon diken. Edhe këtë pa dashur me zgjat. Unë e maj në mend, unë pra, dhe kolegët e mi që janë me moshën time, se në për shumë këshillat bashkësisë islame, para një kohë relativisht të gjatë, është punuar vetëm ditën e pazarit. Shumë këshillat. Atëherë ka pas, kanë qenë me pluhur të gjitha ato ndërtesa, ato zyra, ato kuta dione. Asë kush të mirë të meneve. Se vesh nga shikojsh, nga janë në pluhën, po. Letë vazhdojnë me këtë pluhën. I ka ka pluhë këtë pluhën. E sot ku vërnashojnë se jemi gjallë. Qysh kanë thanë pleqët, pra se pema që ka frute gjuhët. Edhe pluhuri djetë maskujt vije. Andaj, neve na gjunjë sepse na shohen se ne jemi i rime këmë, se ne jemi riforcu, se ne jemi rimotivu, me motiv të fort në raport me përgjësit të cilë ne kemi ndaj vetës, ndaj vatanit, ndaj adhleut, ndaj Allahu Gjeleshanu dhe feson. Andaj edhe na gjunjë neve, jemi të fort, ne jemi mburoj, jemi të qelikosur në këtë rrugë, dhe nuk ka shigjet e cila mund të ngullet në neve dhe neve të adëmtoj nëse ne jemi unik, nëse ne e dim se kemi anë këtë jetë, nëse e dim qëllimin ton final dhe përgjësin ton që e kemi në raport me vetën, me Allahun Gjeleshanu dhe me Bashkinë Islame. Bashkia Islame është e juaja e të gjithë neve barabar. Sot jo mune, dje ka qenë dikush tjetër në kryet saj, nesër pas nesër vjen dikush tjetër, kështu do të vazhdoj derin kiamet. Ne të gjithë do të alëm këtë jetë, do të vinë gjeneratat e tjera, e tjera, e tjera, e tjera, e tjera, e ne duhet ju pregadisin infrastruktur të bëllshme, dhe alhamdurila pe Allah që deri tash ja kemi dalë, e ishala Zotit Gjeleshanu na mundëson neve, të gjithve që edhe më shumë të japim nga vetja jonë, për fjallën e Allahu Gjeleshanu gjithësht Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, nga se edhe Muhammedi aleyhi sallam, ma jëntik ma një lheva, in huve ila vahin juha, pra vetë Muhammedi a.s. që therë ka folë me atë që ka inspiru Allahu Gjeleshanu, që ka fuqizu Allahu Gjeleshanu, dhe se porosit e ti janë porosit, edhe sigur të porosit të Allahu Gjeleshanu. Ndaj, edhe njëherë, ishala Allah i kabula gjërimin, ishala Allah i kabula dhurime që i bëjmë,